Për përkrajën e mbrojtjes juridike të ish presidentit Thaci, tashmë është themeluar fondacioni për kraje për mbrojtjen juridike të Hashim Thacet. Ky fondacioni themeluar në bibazën e ligjeve në fuqi, ka për qëllim bështetjen e mbrojtjes juridike të ish presidentit Thaci, duke siguruar mbështetje financiare për të mundësuar mbrojtje të mirë asistencë teknike dhe profesionale për ekipin e mbrojtjes në kuadrë të këti procesi gjyqësor, si dhe bashkëpunim të gjitha gjitha instancat e interesuara me qëllim të avancimit të së vërtetës dhe të historisë luftës për liri të presidentit Thaci dhe ushtrisë shlirimtare të Kosovës. Fondacioni do të shërbesi adrese vetme për qëllimet e lartë cekura dhe do të integroj gjithdo ndim financiare për qëllimet e mbrojtjes juridike të presidentit Thaci në mënyrë legale, transparente dhe profesionale. Ky fondacion është themeluar me iniciative në Idris Thaci, të vëllajt të presidentit Thaci, i cili do të aket bërë ordin që ushtram për gjithsin e mbiqqyri së funksionimit, si dhe stafin menagjues që do të bardë tyra që lidhen me qëllimet dhe aktivitetet e fondacionit.